Përshëndetje kushtuar nderuar të Radio Televizionit Iliria. Po fillojmë emisionin e rrallës sportiv pjesa e parë me NBA. Musafir i jemi sot. Ka lindur në 31 gusht 1964 në Ferizaj. Me futboll filloi të merret që nga mosha 13 vjeçore në klubin e qytetit të Ferizajit që atë botë quhej Borac. Filloi si pioner në vitin 1979, por vetëm pas disa ndeshjeve u transferua te kadetet, pastaj juniorët me paraqitje të dalluara, së shpejti kaloi në ekipin e parë, ku konkurenca ishte shumë e madhe në bazë të popullsisë që kishte qyteti. Por ky nuk u dorëzua edhe me punë zuri vend në përbërjen e parë në ligën e parë të Kosovës. Në vitin 1986 kishte ofertë të transferuaj e të bronte ngjyrat e klubit Edrene të Turqisë si futbollist profesionist. Por ish pushteti ja dërgoi ftesën për në APY dhe kështu e humbi kontratën e karrierës. Në vitin 1989 ranë në bord për shkak të pjesëmarrjes së bënë në demonstrata. Vitin 1990 iku në Zvicër, atje ishte editor i një klubi në Ženevë. Në vitin 1991 kthehet prapë në klubin Om, ku ju lirua rruga tani me pavarësimin e sportit tonë. Por tani kthehet në KF Ferizaj, ku ishte editor kyç. Në vitin 1996 emërohet trajner i parë i klubit të vet. Pas luftës së vitit 99 emërohet trajner juniorëve të ekipit të Ferizajit, ku nga puna e tij dolën shumë lojtarë cilësorë. Prapë në vitin 2000-2001 emërohet në postin e kryetarit, por aty nuk qëndroi gjatë pasi karakteri dhe parimet e tij nuk përputheshin me idealet e kryesisë që t'i përzihen në punë. Në vitin 2004 filloi të punojë me trajnerin e Minjovë Ferizajas, zotri Ilaz Dabinosin, së bashku në shkollën e futbollit Bifurkacioni. Pas një muaji punë të përbashkët, zotri Dabinosi u detyrua të shkojë për një operacion në Turqi, ku atje ai ndroi jetë. Por ndër të miku të ndjer, shkolla borti edhe 4 vite emrin Bifurkacioni. Vitin 2008 shkollën e emërton me emrin Visioni. Po vitin e njëjtë me 14 prill e formon klubin e femrave senior, po me këtë emër, ku vazhdo të jetë trener ende me birin e ti Vigonin. Gjatë karrierës e ti futbolistike ka qenë shtyllë ekipit e Ferizajit, ku kisha rastin të luja disa herë kundër ti, dhe pikrisht si për koincidencë ishte lojtari që me mbulon të mua e onë e disa vështirë ishte të luja kundër ti. Është i pajisur në licencë B të UEFA-s për trener futbolli edhe në përfundim të provimeve të licencës A të UEFA-s. Musafiri im sot është zotri Qerim Shaqiri Rusi. Mi se erë në misionin tim, zotri Qerim. Faleminderit për ftesën. Po fillojmë shenjën Qerim Shaqiri Rusi. Nga erdhi kjo lofkë Rusi? Po kjo do të në qysherët është shumë e vështirë të spjeguat, sepse emisiori nuk në i lejen për shkak të angazhimeve tjera që ka, për ndryshe për ja lejen është rjedikon për i dive të Shqipëris, luftra turko-ruse e tjera tjera, dhe më thëtë kjo është sa për njëftim. A mund të ratunit i shka për punën e ju edhe sukseset në shkullën që tani rohështëni të futbolit vizioni? Realisht shumë i falenderojna, ishtë trajneri tim, zëtri Ilaz Dabinosi, tani i ndjerë, për arsye se a i më afroj mundësin të kemë bashkëpunim e te, dhe për një kohë shumë shkurt, dhe të tëtë, si që potencut edhe ju maherët, i ndjerë i ndroj jetë, dhe e gjithë bara në ish shkullin e futbolit të atërshme Bifurkacioni, u detyrova ta marrë rolin e... Rambi juve. Komplet bara, dhe të rambi supët e mija. Më botë në thunë diçka për sukseset e juve me klubin e femrave Visioni. Ku gëroni, ku shtëroni dhe çfarë potenciali keni? Por realisht, me 14 prill të vitit 2008, formova klubin e futbolit femëror, që njëtë si i dyti i Kosovë, ndërka që është i tretin dias në gjithë Shqiptarinë. Ka qenë me vështirë, sepse botë kuptimet e prindve Në përgjithësit e në Kosovë e kanë bëtë vetën që femra si femër është e vështirë të luat futbol, pas ta janë bëtë kuptime tjera, jo formohen Moskujt e
deformohet trupi, deformohet gjitha gjonat tjera, kjo do të të kaos shumë pengesat mojë. Mirë po falë, angazhimit tim maksimale dhe spjegimit të vajzave që du t'i falenderoj të gjithat. Prej të parë se cilë ka marrë iniciativën e derit e ditë sëtshme, ka marrë të vaj një komponim të ekipës që është lakmi. E këtë njëre dhe rezultatet mund të makurim? Ja, rezultatet evidente, mirë po, rezultate saj përket Superligës të Kosovës janë pak ka shumë solide, ndërkashme për turnire të ndryshme të cilat ka marrë pjesë, jam i knaqshëm me angazhime dhe paraqitjen e këtyre vajzave. Realisht, unë jam njeri ndër të partë i cili e ka bërë organizimin e turneut për ndërë 28 natërit, për 5 vite resht pandimin e askujt, dhe kem arrit në 2-3 turnire që janë bëjtë në Ferizaj pikrisht, të stolisëm edhe me matë mirin e turnirit. Vlejtë të theksot se për jetë parë, dhe tëtë në arenë ndërkomtare, kam dojë me kategori të reja, si me meshku e ashtu dhe me femra, në Suedin e Largët, ose Suedin Skandinave, në qytetin e Göteborgit, edhe që turnirin bërë emrin e ti Gotia Cup. Në atë mërë kam dojë emra shumë të njënë të futbolit ndërkomtarë, po vlejtë të theksot se me tri kategori të më jam stolisë për 2 vite radhës dhe 2012 dhe 2013 kam arritë stolisën deri me gjysmë finale. Vlejtë të potencot edhe tjetra, sepse 2014 marë pjesë në Danimark, në Dana Cup, në qytetin e Jerlingut. Njështë do dhe aty kemi rezultatet të arritshme, është një konkurencë shumë e madhe, sepse bojnë pjesë të gjitha shtetet ku është futbolin kultivuar, si Brazilia, Argentina, Anglia, Gjermania, shumë të shtetet tjere që është shumë e malë të potencuar. Po dolin pak të karjera e juve futbolistike, në tregoni për emocionet, kundërshtorin edhe paracitin e parë zëltore në si ju kujtohen? Po, ndeshja e parë, viti tash nuk këmë kujtohet, ndeshja e parë ka qenë kundër klubit futbolistik Gjakova që edhe sëtë e mbanë emrin e njëjtë, dhe në atë kohë ishte trajner, krye trajner të dy të ndjerë Gjemal Gjeladini dhe Ismet Shaboni. Pikrisht ka qenë një mes fushor shumë mirë jasë e kohë, ka qenë me vite shumë maj vjetër se une, Haji Shaboni me mbi emën, emri nuk më kujtuhet, atë dhe të kam pas dhe rolin e në atë kohë është thirë half, ndërkashtë sot thirët mes fushor i reportit defensiv. Ka qenë vështirë të mbulohet taj mirë, po ja kam arrit me sukses dhe për një mujtë tërë kam qenë në 1.100 përbërës më të mirë të Kosovës, të asaj kohë e flasë. Kisha pyqje roli juaj dhe përbërën qëllitor në atë kohë, edhe se tani pëndryshojnë emërtimet e roli, po ju e cekët se kini juajtë një mes fëshorë defensiv. Edhe më vjenë minë edhe më e di, por në tashtë mëzë e cekët, mund të dolmi dipyti tjetër gjatë karjeres, këni posë shumë kundështarë të përqeshëm, pasi edhe këni ljudë me një rangë më atë lartë, a kam vetë në këtëtë në një lejtarë që ju ka qitë pomë që oni pa përshtashëm për të ruajtë? Po në këtës, realisht me folë ka posë futbolista të asaj kohë, futbolista shumë cilësorë, për arsye se nëse merët realiteti i futbolit të atërshëm, Kosova është rëndinë si Liga e 3. Liga e parë e Kosovës është logaritë si Liga e 3 e ish Jugoslavis, dhe të ku kanë bërë pjesë 22 milion banorë. Pra ndaj, edhe konkurenca ka qenë e madhe, futbolit ka qenë cilësor në atë nivel që nuk ke mujtë kujti thush i mirë, kujti kesh. Mirë, për në kujtes kam Ramadan Mehanën, ish futbolisti Rami Sadikut, pastaj i Prishtines, dhe Malikovic i Budushnosit 5. Njajtë në kohë, po harroj të potencaj se nuk më kara shumë me lujtë mirë, po edhe i madhe Rafet Prekazi, cilin kam konsiderat shumë të madhe, tek ta kam pas pak ma kokëshari. Në karjerin të uaj, si lejtorë, me siguri këri posur shumë të njëra, po edhe të trenjerat ka dalime, mërtunën e ty në si veprojnë edhe si punojnë, po cili trenjer i gajlon përshtitje edhe këni mësut i shka ma shumë piti? Të thamë të drejten, me momenti që unë kam kalu në ekipën e parë, duha të falenderoj publikisht me gjithë se këtë din, është iniciator për cilën të kam kalu në ekipën e seniorëve, është ish lejtari i klubit futbolistik të Barras të atëherëshmit,
trajner shumëvjeçor, Naim Sojeva, i cili ka insistu të trajneri Gjemal Gjeladin Indjeri të kalen ekipën e parë. Pra daj, një kujtim, ka kujtime shumë të mira, mirë, po Gjemal Gjeladini ka qenë një motivus, një trajner shumë i disiplinum, shumë i mirë. Kujtimet e tina, pastaj është edhe si Indjeri Ismet Shaboni, po këta janë ata. Pasi që na kemi garuar dhe kemi luetur në një konkurencë të modhë, në si thatë edhe ju në ish Jugoslavinë që ka posë në bidis dhe 2 milion, dhe në realitet kemi qenë lejtor që në të kuhës edhe na kemi luetur të posë kuftashe në rovateria, por mund të them si na s'kene mund të realizoj mondrat, sigur që realizoj të tani këta tri që po mund dolin jashtë edhe që të luet një ekipe matnoja. Vjen në mendje të ushtroj një pyetje ëndra juaj e paralizuar, cila është? Ëndra ime e cekët i maherët dhe të pushtet i asaj kohë. Sepse kjo pa dhe në talë të nëntën, kur më edhe më përgësën, kam qenë pak më agresiv dhe nuk kam qenë ideopolitikisht i përshtatshëm për atë pushtet. Po ju e cekët më erët që dhe tëtë kontratën cilën kam pas me në qëru me e drejnën e Turqis, aja dhe tëtë mbetet të andre paralizume. Për dryshe, është normali, kam pas që atjena dhe pjesë Prishtinës të atëherëshme, mirë po kushtet rëthanat, dikujti ka përqy, dikujti ju, ju e dini vetë, sepse edhe ju vetë jeni marrë me lojnë e matë popularizume. Normal, jemi knoqën në përgjigjen tonë, sepse është një pafjore, njerëzit ka njerë e mbesin aty ku kanë lindë, aty të veprojnë edhe aty të kryrën karjerën, pasi që kushti nuk kanë lejuar edhe rëfama. Qëka me të një ju, qëka është ljuja futbolit për juve? Pikresh, pasi që ne shumë që duham futbolin dhe përcjedim dhe punojnë, a është hobi, apo është një vullneti ma që të në më ndijen tonë pe shpallusin për gjithë të gjeneratë dhe reja. Po, dere sa jemi marrë me lojnë e futbolit, dhe të të qysh nga mosha fëminore dhere në ditë e satëshme, dhe të për mua nuk është fabi, për mua është profesion. Prandaj, të merresh me futbol është një sakrificë shumë i madhe, sepse dënë shumë punë, dënë shumë disiplinë, dënë shumë përkushtim, dhe nëse dënë të arrish në pjedestalet e matë mirë, atër do të një përkushtim jashtëzakonisht i madhë. Dojmë të një pyetje tjetër që tashtë sportistët e vërtet i brengos fakti. Apo e vrasin trukimet të futbolin sëtë? Trukimi ka pas. Gjithmonë, mirë po trukimet e sëtëshme është normale që e vrasin, sepse ma nuk është të lujtë futbolin. Futbolin sa përsy është futbol dhe të që ta knasht syrin, edhe sëtë. Mirë po trukimet janë ato cilat po e zbehin pak dashurin da i futbolit, sepse e kanë bo këto magnatat e mlajtë cilë po bojnë trukimi e tjera e tjera. Për interesat e gjinë normal? Tintën e normal për interesat të një personal. Për interesat e gjinë normal? Tintën e normal për interesat të një personal. Një pytje në gjashë me këto, pasionë me ndërë se kryesit e klubëve, asë sa po e ndimujt në investime, me ndërë se ma shumë po e vrasin, sa që po e ndimujt futbolit. Po flasë për rëthonat e to në futbolit për sotë. Po pikresht nëse mirët antarët e ulejsis ose donatorët cilët po japin mjetet konsiderushme, ti e potencilë edhe vetë, se dhe të kjo është vetë edhe pytje dhe vetë përgjigje në kuptimin pozitiv jo negativ, ashtë sa e të ndimu, ashtë janë edhe duke e shkatru futbolin. Arsujet qëndrojnë sepse duhet të luj x i psiloni, në vend se të luj a i meritori, duhet t'ja qënë lojnë se kam e këtë. Ato e kam këto, edhe kur vjenë shpreje, pikrisht e na në Kosovë janë prapë, me keqave për tha, po është politika e përzidjerë. Dhe dhëtë njerë për gjithmonë të, sepse politika e një shtetit është politika e sportit, jo politika globale në kuptimin general. Pra ndaj, sporti pikrisht, pasim tuk e misidu për futbolin, sporë futbolin dhe t'i lijet futbolistëve. Mundët mu e mëru një kryetar klubi, po e marrë shemëll i cili ka mjetë i materiale dhe dënë me avancu lojnë në futbolit. Mirë po, në hierarkin dhe të poshtë kryetarit, drejtarit sportive, tjera, tjera, qyshën... Dëtë mjë taku sportista. Po, prapë, kryetarit është ai që i cili e kërkën logarin për
njerëzve të vetë, njerëzve të cilët mirë me sport, me kërku qdo të cendë ku është ku dhe si është duke funksionu. Të bëjë edhe një pyetje tjetër, pasi që i jeni futbolist, ke i edhe mirë një anë me futbol, kër keni filluar karierën, me siguri e keni pos një idol apo një motiv, një njëri, një person që ja ka rritë dashurinë ndaj këtij sporti, a mund të na thuni kush ka qenë? E, ku ka qenë, ku pak ma erët, sepse mjetët e informimit ka qenë pak ma të kadashme, ato lojtë cilat na usërveshin në ato televizionet të atërshme, ze bardë, bardë, ze si të ushtë aquim. Mirë po motiv kërësori imi pak e moj mendë, në të ka qenë Johan Krojfi, Gerd Milleri, Beckenbayeri, do të të frimzim pikresh për tyne, ndërkash në futbolin, nëse guzëve me thonë vendor, se nuk ka qenë ajë vendor, po jasë e ku e ka qenë vendor, do të ka qenë një Dragan Gjajic, Bjekovic, një Shurjak e tjerë. Zëtri Qerem, a përshkrijet futbolli modern nga taktika në teknikë? Po shi, do të të dyjat janë koncepte të lidhur në angosht njëna me tjetër. Tira, o mendoj se kohet fundit? Kohën e fundit është mas e normale, futbolli modern është dominant. Do të shkrijet taktika në teknikë, ose në personalit. A do të kështë ndëruar në një regull në futbolin e sotëm? Një pytje që ja shtoj vetëm juve, se edhe unë në bostë mos atërë i shtoj edhe pytjet. Se futbolin sotëm ka nevoj për disa ndryshime të regullat? Faleminderit për besimin e dhamë dhe pytjen të parashtruar. Unë e mendoj që në lojën e futbolit ka mjaftë të ndryshuat, mirë për si parem kryzor. Edhe përse si jemi kompetent? Jemi kompetent sepse merëmi me lojën e futbolit. Realisht, dhe të të ndërrimet në lojën e futbolit i bojnë pikrish trajnerët, profesionistët, cëltjana, kuptërën. Po, në ujë e para dhe këtë thonë nuk janë të ndërrejtës. Po, sigurisht nuk është, në ujë e pa pra poshë, po janë ato problemet atyne cilat. Ka mujtë me, dhe të të ka elementet cilat mujtë me u kyqë në ndërrimin e lojës e futbolit. Pikrish kjo është, sepse kjo është lojë e trukimeve dhe është bërë një iniciative mirë dhe terapeut anësor që përë. E kursësi të jetë qipi, mirë për referi anësor, për lëvenin time, sepse golla e kemi shumë ndeshit cilat i kemi shiku dhe të golla të pranume edhe gjysë metra mërana vijës fundore edhe aja nuk është referu si golla. Ka posë dhe se që janë vijet dhe të përshashtë në bërë kampion që si forë? Sërë e natë forë. Më të ndimuë edhe një fakt, unë në atë metodë, me mendimin ti me kam gjithmonë, më nuk më përqenë këj gori Musafir që po logaritet një pritë 25, që po favorizuat tereni vendas. Mendoj se ta shka orë futbolit modern dhe kua moderne që më nuk ljumë në rol stadiumi vendas edhe Musafir. Kjo është gol i e përsis, mirë po plëtsisht keni të drejtë, sepse realisht, një në Ferizaj, një në Gjilan, një të zebër, një ku të di në rezultatet të tëtë cilat e bënë për që arrijen gjatë ndeshës, por mund të ishte maj rrugës që të vazhdoj 25 minuta ose të shkuat në penaltë. Si është pjegoni ju si trener shkarkimin e disa trenerve eminent që shkarkuar nga klubi për shkoqe të dopsive dhe të rezultateve, që nuk kanë arritë rezultate, por prap ekipet dhe ma në loja i angazhojt si trajner. Ma mund nuk të kjo një para absurditeti, kur a i shkarkullet rezultate dhe tëta, edhe ti trajner tjetët, shambull me mormin, ta është tjesë është të cekë, se kanë drejt me fullë që e në tjirë, ma ori një shkarkullet nga qimë dhe se s'ka të rrufarë rezultate, kurse ndërku Reoli e kërkot prap me mormin. Po kjo pikrisht zeja trenerët është zeja ma e pështetë që mërët me egzistu. Po ndërimi trenerëve tash është prapë në të dhëtë me ulilë të patronat, nëse gudzemi thonë një kryetarë, po patronat e skuadrave të larta, dhe të e kërkojnë rezultatin për një kohë shumë shkohë, dhe e nuk mundët me u arritë. E njëjta është të ndodhë atene, dhe të mërana një gjysë stinori, janë dërru 2-3 trenera
gjithandaj. Edhe është të kjo problemi që ata sillin të cilat njëjtin. Edhe ata të njëjtin sillin, mirë po realisht duhet me pas sa më tej, duhet me pas sa më tej për durim, nëse mendon. Durim apo më vjen në rastin tjetër. Nëse mendon durim, durim po flas për trenerat aktual, cilë po bën ndryshime. Po ta, ta kash nëse ndrohet qëllimi prej një klubit, edhe vjen në verë prapë, në të jetë usil në radh. Je ka mundësin atëherë, gjej një trajnerë në të platë, e morëm shemëll Ranierën. Po shumë. Me një qytetë shumë lëgëll, me një kapacitet letarëve pa emra, ja ku ka rritë. Dhe të trajnerë i gjithmonë do të mi pasë dorë të lira. Jo të baja i që ka dhe në vetë, po të kryej zëjën e vetë në mënyrën matë mirë, matë perfekcionume. A është përparet në futbolën e sotëm? Në futbolin e sotë modern, që të luhët pa që të dësumohës klasik, e shëti si perspektivë këtë sistem luhës futbolit, apo është një utopi? Futbolin modern sëtë për muhe, është maj mirë pa që dësumohës klasik. Arsua është sepse të gjithë lejtarë duhet me të regu vetë kontributin maksimum aty ku duhet. Dhe është një e mirë sepse në periullë kohore është lujtë dhe të komplet dhe non lejtarë tjerë. Tu e jo anë shkallu, për tu e eliminu për tjerë. Non lejtarë tjerë ka lujtë për një qëndër sëlmusë. Mirë pësët në gjithë ekipë, dhe në gjithë ekipë të avancume dhe të rangot e evropianë në botënur, nuk dhjetë kush është qëndër sëlmusë, nuk dhjetë kush është mbrojci. Evolimi futbolit e ka bodhë vetën prandaj për logaritime, si njësi futbolit së dështë ma mirë pa qëndër sëlmusë klasik. Të shtojë dhe pytje që së shpeti e këmëlizur me një aforizm një lejtore, për nuk më kujtojë të cili, tha do të vjek koha që portieri do tjetë një ndër gërëshinusit e mesum i ekipit. A tha mërë menja në këtë arënë futbolit. Do të tajet ka bo aforizm, në musë, unë s'kam hasë me lezu, po të thënë drejtët ashtë në futbolin, e fenë nërë pra po këtajnë. Portierja ime, është normal. Portierja ime ka qenë njëra ndërgëla që nëmësit më të mirat së kohërës. Arsua ka pas shumë penalti dhe gjithat i ka konkretizu. Pra ndaj edhe penalti është pjesë seljuës. Pse një zërmës në dojë, sigurisht, pse një zërmës në dojë, edhe portierja ka me qenë pjesë gola shenuese. Këtu më shumë më morë në të aspektin e ka thonë që futbolit qatë shumë dhëtë bëmë të interesantë dhe të evolion që dhëtë kanë mësi me shenu gjithë gola, gjithë borën pjesë edhe mbrojtë edhe mësojtë, si që shë edhe për ljuhë sot futbolit, edhe zakonisht të na shpeshë këmë linje dhe më kam brengu se fokti që portieri të thujtë portier, e arrojtë që edhe ajë portieri logaritet si lejtarë. Në kjo e tregon që, këj fakt e tregon që edhe portieri është lejtarë. Po zakonisht në mirë e mirë edhe kur të bojmë përbërin e ekipit, dhe thëtë me numër në X, Y, ma ndaj vazhdojmë. E edhe krejtë harrojmë dhe thëtë detyrat që një portieri mirë me një skuadrë është së 60-70% e skuadrës. Arsyja, jale të sëmë punën në reportit defensit, reportit mes fushë. E kemi hapsin në nëjere? Sigurisht. Që është libero e përshin? Pikrisht është. Rosti Nojerit është pikrisht libero klasik i asoj periullës kërët që ne e kemi zhvillu. A mund të më thuni, ku është të bëllit për sërës sëtë, pak në pika, pak më gjama? Edhe pse di që strukëve, ndo në alëm stadiumet nuk janë të revolume, por futboli momentalisht ku gjinde? Po futboli prape potencove që dhëtët infrastruktura është element kryesor. Mirë po na gjithmonë po njësemi për infrastrukturës. Dhëtët në vendet e dhjetë Brazili është vend ku është Brazili, Argentina, ku është vend e ma prallusi i futbolistina. Dhe ata nuk i kanë kushtet ku më di se qëfarë. Brazili bile e... Sigurisht, për kushtimi punës, trajnerve, për kushtimi punës sepse si pas mendimit tim gjithmonë për flasë. Ata prëndë cilët i ofrojnë fëmijën në për shkollat futbolit, në për klubet futbolit, në thëtë dhëtë me qenë trekansh, trajner, fëmijë, prëndë. Jo të vjenë fëmija për rekreacijën, sepse për rekreacijën dhjetë vendet ku janë. Në kapështë? Sigurisht. Edhe dhëtë për kushtimi maj malë i prëndëve,
Në atë parë, për pushtimi më i madh i profesorëve ose arsitorëve të edukatës fizike, cilë duhet mi bërë kanalizimin e nëzansëve, drejtimin. Sigurisht, nëzansëve se ti e për futbol dhe të duhet me orientu për futbol, dhe të këtu qëllën të na. Më në shumë nga aspiru që atë rastin e koloritit të topa? Rastin e koloritit të topa është normal, në vendit e zhvillume dhe të merët një, mori e mave të topave, gjithë lojeve të topave, edhe shuhet në fush. Dhe fëmija vrapën, fëmija me inteligencën edhe me talentin që e ka, vrapën të aty ku e ka marak. E për zxedh, e për zxedh. Dhe të a i vetë është i talentum për qatë, degë. Dhe drejtoj e fëmijën në atë degë cilën është i prirë. Më ndaj me kohën vjen dhe të perfekcionimi e tjera. Mirë po, sa i përket pyetjes juaj, cilën e parashtruve për futbollin e Kosovës, ka evoluim. Dy vitet e fundit, dhe të ka evoluim. Po prap tash është brenga tjetër. Arsyeja është shumë e thjeshtë, se e dim na krejt. Mos përfshirja e Kosovës në instancat ndërkombëtare. Arsyeja është se ne jemi në një tigan. Se cilin e rrug floka, kënë ma shumë e kënë ma pak. E shini, një pjesë e madhe e konsiderushme letarët që të luin Kosovë, ka nikë. Dikush Shqipëri, dikush Maqedoni, dikush në Evropë për me gjithë vetën edhe për me shprej talentin e vetë. Edhe një duhet me potencu. Me momentin e pranimit Kosovës, duhet me ditë, sepse Kosova realisht është Brazilia Evropian. Po me ndoja dhe më pajtona me një një të një. Ka shumë talenta, mirë po përkushtimi është, përkushtimi sa i përket instancave, shtetënora shumë i vogël në destinacionin e sportit. Qëka me ndoja? A është driblingu një ndër elementet më të vështira në futbol, dhe këse? Është normali, driblingu është, këtu vjen shprej inteligenca e futbolistit. Sepse tankohën i aspjegën futbolistit. Dëshme bë këta, dëshme bë këta, dëshme bë fitën e Zikos, të Ronaldos, të ati tjetrit, të ati tjetrit. Mirë po momenti ta imponën në bosh që ajdo të me zxelë. Dhe këto është në vjenë shpreje inteligenca futbolistit se si do të paracitet dhe si do të gjejmë mënyrën për me ikë kundrështaret. Modesa të thëmë që vëdikë në përgjësit futbolin modern, shumë ma pak po aplikohet, po aplikohet ma shumë loja kolektive se sot driblingin. Driblingin është vetëm në rastet dhe domosdoshme, kur s'ki zgjidhje tjerë. Nëse guxohet të thuhet, do vetë lojtarët mesfushor. Ata ne jemi dëshmitarë që ma tepër e mojnë të vëllë, për çfarë arsye të tërje kundrështare dhe të kryesh shpasim për kundrësulmin, ose për rënditin e sulmit në raportet të caktuara. Edhe pyetja e fundit, Shqipëria në fund 2016 ma në aspironi në atë formën e ju dhe se keni po suksesin historik që kanë bërë në gjatë kualifikimeve dhe qka pritin, qka mund të arrin në kampionatin Europian në Francë? Po një punë e mirë fillë të Gjanit e Bjasit, tani Ganea Vazit, që është nëti me i pakëzu, edhe mi e mënu trenerat e dashëm të kontarës që të Shqipërisë ose të Kosovës, ka bërë një punë kolosale. Edhe do të thotë puna kolosale vjen nëse je kompakt, nëse je kolektiv, nëse frymon njëjtë. Mirë për gjithë. Edhe nëse luaj në Allahu me ditën. No, ajo është element kryesor. Dhe në është në mangësi. Sigurisht, po deri dje ka qenë mangësi, sepse ne dimi jemi në ngjarje të futbollit e dimi se si kanë shkuar ata më herët në pikërisht në kombëtarët shqiptarë. E dim, ka pas njerëz që kanë merituar, s'kanë merituar, po mos ty në detaj. Është një emir shumë e madhe, sepse Evropa dhe bota ta shikon sytë edhe ka Shqipëria, që deri dje të thotë ka qenë shumë larg shteteve, shteteve tjera përparitore në lojën e futbollit. Në kampionatin evropian besoj dhe shpresoj, megjithëse gjithmonë Shqipëria me skuadrat më të forta ka marrë lojë më të mira dhe gjithmonë kanë nxjerrë rezultate pozitive. Unë mendoj që nuk kanë pyetje të flas në kuptimin nostalgjik ose sentimental, po realitetin po kam qenë me pas
și prietul tău care am grupul. Zbrize, kisham dhe jenë që kisham saher, i fandirë shumë. Ishte klasimi, a fandirë të përftesë. Shkuës të ndërruar, shihemi në emisionin e arshëm e avën tjetër.